ngushtjes me kalimin e moshes, bie ekuilibri i kapacitetit fiziologjik të organizmit për rregulluar temperaturën e trupit tek moshat e treta, sepse moshat e treta kanë këtë aftësi të reduktuar për shkak të dëmtimit të fiziologjisë, sëmundjet kronike, pra persona që janë me të smurë kronik duhet jenë shumë herë me të kujdesshëm sepse risku i tyre është shumë më i lartë. Edhe nga që janë ndoshta kryesore është sistemi kardiovaskular dhe si duhet. Prandaj ke ftuar dy kardiologë, Në fakt doja dhe kam tentuar të ftoj edhe psikiatër. Ishte edhe neurolog. Okej, ta po ta përmbyll. Kardiologët janë më në krye të detyrës. Okej, jo, ishte më shumë. Jo, është realisht sistemi kardiovaskular është shumë i prekur, i rrezikuar, edhe sistemi cerebral. Edhe të smurt me spok, pra të smurt pulmonar kronik preken, të diabetiket preken, të smurt me insuficiencë renale, se jam nefrolog, unë tani të kjo presa pastaj e fiziologjisë, veshka ka rolin e vetë të jashtëzakonshëm në rregullimin e ekuilibrit të temperaturës dhe të organizmit, por kush është si duhet të mbrohemi? Në fakt, ne jemi tre mjek specialist. Po ta shikosh në një këndvështrim të duket sikur vëmendje e madhe, sepse këshillat tona janë krejt të thjeshta, janë bazike, janë minimaliste. Mos dil nga shtëpia, rregullo temperaturën e shtëpisë. Përpiqu pra ta mbash te 25-30 gradë, kur është 42 gradë jashtë, 40 gradë, sepse nuk mund ta mbash shumë të ulët, sepse televizia pastaj, sidomos flasim për dy grup moshat, fëmijët e vegjël dhe të moshuarit, domethënë ti del nga shtëpia ose nga makina me temperaturë shumë të ulët dhe del në një temperaturë nga 19 gradë apo 18 gradë, në 42 gradë është rreziku i një arresti kardiak, i një ishemie cerebrale, i një bloku të ndryshëm organik, kuptohet tek këto grup mosha, por grup moshat e tjera kanë riskun tjetër, një pjesë e njerëzve janë të detyruar të punojnë. Po pikërisht. Duhet të mbajnë kushtet e punës, pavarësisht sa do të fizikisht të ndjejnë veten mirë e të shëndetshëm, duhet të kenë kushtet e punës ose në rastet kur s'kan mundësi, por nuk punojnë në spital apo themi apo në zyrë apo në shkollë apo punon në ar, në bujësi, në blegtori, duhet përpiqet të kryejë detyrat e veta jo në pikun e orarit maksimal të temperaturave. Pra do ngrihesh më herët në mëngjes, ti mbarosh punën që ke për të mbaruar dhe do të lësh një pjesë për në dark kur bien temperaturat. Ne mend duhet të ndryshoj i gjithë regjimi. Ke parasysh ekspozimin e diell është gjithmonë i dëmshëm në pikun nga ora 11 deri në orën 5 pasdites, gjithmonë edhe janë temperatura shumë të larta. Ke parasysh pastaj të smurt me që kanë kaluar tumore të ndryshme apo janë me tumor, kanë kaluar kimioterapi apo radioterapi, të paktën për 5 vjet do të çmangen në mënyrë absolute rrezeve të diellit. Ekspozimit në diell. Ekspozimit do të bëj maksimumin. Okej, thotë tjetër, po ne do dalim jashtë, do blejmë gjë. Dil blien mjes, dhe i kapele, mbaj një qadër, ruaj ju pra sa të mundesh ekspozimit të diell dhe rregullo në rrezet e diellit. Ushqyerja shumë e rëndësishme, element jashtëzakonshëm i rëndësishëm. Pra, nuk do të marrësh kalori shumë të mëdha, do të shmangësh ushqimeve të rënda, ushqimeve pikante, do përpiqesh të hash fruta, perime, lëngje, ujë, sa më shumë dhe të gjitha ushqimet ti kontrollosh në mënyrë korrekte sepse të bëhet një intoksikacion ushqimor që në këto temperatura ti ke probabilitetin shumë të lartë të helmohesh, kesh një intoksikacion ushqimor dhe në këto kushte duhet të jesh shumë i kujdesshëm, ti mbash në frigorifer, do të mos kalosh të ushqimet të rënda sepse realisht organizmi nuk bën djersitjen siç duhet, nuk bën tretjen siç duhet, vapat të bllokojnë dhe mund të çojnë në deri në smundi pastaj dramatike, si që është arresti kardiak, ishemia cerebrale, bloku pulmonar, për shkak të gjithmonë flasim kryesisht të smurt kronik, po ju ndodhë dhe sportistëve, se marrin iniciativën për dalë për të ecur, si që të rastin e Greqisë, sepse janë të fuqishëm dhe zgjedh të eci ose të bëj sport në orën 12 të drekës apo në 3 drekës, është gabim, sepse ti dëmton organizmin tatë edhe në mos paq gjëra fatale, ti i duke sforcuar në mënyrë absolute gjithë organet e organizmit. Shko, ka shumë gjëra në të cilat dua të ndalem. Së pari dua të ndalem